E vetmja dëshmitare në atentatin ndaj Everest Çakës mbrëmjen e djeshmën në Elbasan ishte bashkëshorti e tij Silvana. Ajo ka dëshmuar sot se autori I maskuar u godit makinën e mëpas u afrua tek xhami I shoferit me një armë dhe zbrazi 12 plumba mbi Everestin e plagosur në krah mbeti edhe ajo. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka nisur shqyrtimi ankesave të bëra nga opozita për zgjedhjet e 25 prillit. Partia Demokratike kërkon pavlefshmërinë në 9 qarqe dhe do që zgjedhjet të përsëriten, ndërsa LSI kërkon rinumërim në Berat dhe Durrës. Debatet po vazhdojnë që nga mëngjesi deri më tani nuk ka ndonjë vendimarrje. Lulzim Basha I cilëson në zgjedhjet e 25 prillit si një faul të rënd për të cilin Edi Rama do të marrë shumë shpejt kostot. Megjithatë, kreu I demokratëve nuk mohon gabime duke zgjatur dorën e bashkëpunimit për kritikët e tij. Nga Lezhë ku vijoi turni I tij me demokratët pas zgjedhjeve, Basha tha se demokratët ja dolën të marrin mbi 680.000 vota. Në ditën ndërkombëtarëve të infermierëve Suzana Sinakolli, kryeinfermiera e COVID-1 ndan për jetimin e një viti pandemie, tregon momentet e vështira brenda spitalit ku veçon humbjen e jetës tek moshat e reja. Para ditën e sotme, Ministra e Shëndetësisë Ogerta Mana Striliu organizoi një aktivitet me infermierët në QSU ku premtoi mbështetje financiare.